Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Luciano Boçi ka mbërritur në studion e lajmeve në këtë moment. Përshëndetje, kënaqësi që kemi këtu zoti Boçi. Në fakt lajmi i ditës sot ishte pikërisht ajo kërkesë që është depozituar kuvendit të Shqipërisë nga SPAK ku kërkohet autorizimi për ndoshta ndryshim mase të sigurisë ndaj zotit Berisha për shkak të moshës jo arrest me burg, po arrest shtëpiak. SPAK-u nga gjithçka kemi lexuar sepse News 24 ka arritur ta disponoj këtë kërkesë. Është ky një lajm i mirë për ju në kuptimin që tani po respektohet kushtetuta, po përfillet kuvendi i Shqipërisë apo është një lajm i keq sepse zoti Berisha mund të shkojë në arrest shtëpiak dhe kjo mund të ndikojë edhe në aksionin tuaj opozitar? Tani të kërkosh të mirën mes të keqes, nuk më duket që mund gjesh të mirën aty. Por sido që të jetë, jemi në një debat të autoriteteve të institucioneve, në këtë rast i parlamentit edhe i SPAK-ut. Mënyra si kanë rritur ngjarjet ka detyruar SPAK-un që të nxitojë përsëri, sepse gjithçka duhet marrë edhe në kontekstin e ngjarjeve që kanë ndodhur në Shqipëri, lidhur edhe me akuzat që SPAK ka bërë për inkineratorin e Tiranës, apo akuzat tjera, dhe në raport me vendimet e tjera të gjykatës, posaçme në raport me zotin Berisha. Mos harrojmë që ka një vendim gjykate për detyrim paraqitje, dhe SPAK-u ka pas një kërkesë për detyrim paraqitje. Tani kalon në një stat tjetër dhe kërkon... Po, sepse zoti Berisha nuk u paraqit asnjëherë. Jo, nuk është kjo. Sepse ne kemi një kërkesë e cila nuk respektoj procedurën, dhe procedura duhet ishte në këtë rast procedura parlamentare. Pa. Dhe në rastin kur ndryshon masat, pak në logjikën time juridike, sa e njof unë, s'kam punuar ndonjëherë, kur ndryshon masa arrestit, atëherë duhet që dosja pasurohet masa e sigurisë. Po, sepse ka kaluar në arrest nga detyrim paraqitje, duhet që dosjat pasurohet me fakte të reja, të pakundërshtueshme, cilat detyrojnë organin e akuzës të arsyetojë edhe rritjen e masës së sigurisë ndaj zotit Berisha. Por, përderisa nuk kemi shtesat të fakteve të reja, sepse personi është në hetim, nuk ka akuzë fare, atëherë nuk ka një arsyetim juridik që mund kërkojë prokuroria SPAK-u në këtë rast ndryshimin e masës së arrestit. Plus, nga ajo kulturë ime, thash juridike, kemi një vendim gjykati, i cili duhet zhbëhet, sepse jemi në procedurë. Edhe mbrojtja është dhe procedurë dhe në këtë rast si do zhbëhet një vendim gjykate, sepse zhbërja një vendimi gjykatës inferiore kalon në një gjykatë superiore. Duhet zhbëhet ky vendim të marrë kompetencat SPAK-u si prokurori dhe në pas të reagojë duke kërkuar masën arrestit. Pra jemi në një ngërç procedure. Sigurisht zoti Berisha e ka pranuar në raport duke qëndruar besnik dhe asaj çfarë ai ka thënë më përpara dhe asaj çfarë ka kërkuar në raport me imunitetin e deputetit, ka thënë që unë do i bindem procedurës parlamentare, por procedura juridike në këtë rast ngec dhe do ta lidh edhe me pjesën e situatës. Sigurisht akuza për inkineratorin e Tiranës, pati atë zhurmën e vetë, në vazhdimësi aktorët politik kanë nxjerrë fakte të reja për implikimin e kupolës qeverisëse duke përfshirë edhe Ramën. Në këtë rast jemi para fakteve konkrete dhe SPAK do i duhet të veproj dhe për të mbyllur këtë, për të quar këtë zjarrin e madh të fakteve dhe të provave që po dalin në vazhdimësi, hap një, themi, pik zhurmuese vëmendje dhe kërkon që të marrë dhe vëmendjen e opinionit, të shpëtojë edhe faqen e vet në dyja format, dhe në rastin e parë dhe në rastin e dytë, dhe ka servirur këtë ndryshimin e masës së sigurisë për zotin Berisha. I cili sot tha se është dakord, do të ishte dakord nëse parlamenti do të votonte pro heqjes së mandatit të deputetit dhe ai do të respektonte çdo vendim, nuk do t'i shmangej asnjë vendimi. Pra në parim tha zoti Berisha, siç e kam thënë gjithmonë tha ai, jam 100% dakord kundër çdo lloj mbrojtje që mund të marri një person i veshur me një imunitet, pra një deputet. Po, sigurisht, zoti Berisha është politikar me përvojën e tij dhe të gjitha vendimet e parlamentit janë zbatueshme për atë në mënyrën dhe optikën si e gjykon ai marrëdhënien e një politikani, deputeti me parlamentin. Është figura e tij prej shtetari dhe ka respektuar gjithmonë ligjin dhe në rastin konkret ai është i gatshëm
Por këtu nuk është çështja si e priti Zoti Berisha, është mënyra si do e presi parlamenti, këtu është lajmi. Sepse parlamenti në këtë rast krijon një precedent i cili do ketë pasoja të tjera dhe nëse do vënë të pra. Parlamenti sigurisht. Parlamenti duhet veprojë në të njëjtën formë unilaterale, bëhet fjalë në hetimet për Zotin Berisha për vendime kolegjale apo jo. Janë vendime që i ka marrë si kryeministër, janë kolegjale. Dhe në rastin konkret, të gjitha vendimet kolegjale që Rama apo kryeministra tjerë kanë marrë në vazhdimsi, duhet që të akuzohen, të jenë në akuzë dhe parlamenti në mënyrë automatike duhet në pas të heqë imunitetin. Dhe pikërisht kjo ka qenë ajo arsyeja që në rastin e parë të kërkimit të detyrimit paraqitjes për Zotin Berisha, Rama influencoi, sepse spagu dukshëm është i kontrollueshëm, influencoi që çështja mos kalonte nëpërmjet parlamentit, se krijohej precedenti, por të kalohesh duke shmangur parlamentin, nuk ja dolën dot, thashë është ngërçi juridik i krijuar, dhe tani detyruar janë edhe para pranimit të faktit të pranimit të precedentit. Dhe ne jemi në situatën e gjykimit dhe të inceneratorëve, në opinion publik, se gjykimin juridik e jep gjykata. Jemi para daljes fakteve dhe firmtari i fundit, fundor, qoftë në rastin e Elbasanit, qoftë në rastin e Tiranës edhe në dhënien e bonusit, është kryeministri. Atëherë ky njeri që ka fermosur vendime për cilat ka akuza penale, pse nuk thirret si dëshmitar, pse nuk përmendet në dosjen 109 faqe, vetë nuk përmendet asnjëherë kryebashkiaku i Tiranës, ndërkohë që iniciativet e tij kanë qenë bazike për ndërtimin e inceneratorit, madje edhe në formën e shkresave. Tash nëse kemi një drejtësi drejt, le të veproj drejt drejtësia para fakteve dhe provave që kanë dalë. Dhe jo në raste kur ka hetime, pa akuza dhe mundohet veprojt, vendosi dhe masa arresti që do quheshin maksimale në vlerësimin tim, ndërsa në rastin tjetër nuk ndërmer po thuajse asnjë hap. U shmang Elbasani vërtet faji u ngarkua komisionit të dhënjes së koncesionit, që ishte në kundërshtim me ligjin, por ama ishte kryeministri ai që firmosi megjithëse drejtori i agjencisë privatizimit i kishte dërguar shkresën që procedura është në kundërshtim me ligjin për koncesionet. Dhe ndërkohë është po ky kryeministër që ka firmosur edhe bonusin, është ky kryeministër që ka firmosur dhe fjerin, dhe sot ky njeri asfare nuk përmendet në dosjet përkatëse dhe i shmangë drejtësisë. Aq më tepër në hetimin që i bë Zotit Berisha, është ai që ka shndruar truallin, nga truall sportiv në truall për ndërtim. Dhe nëse ka një vepër penale, është kjo vepër penale dhe kjo i ngarkohet pikërisht të Ramës. Pra çështja është ta gjykojmë si qytetarë, se unë thirrem këtu si politikan, kam luksin që t'jap opinionet e mia, po ta zhvesh atë zhgunin e politikanit. Unë si qytetar kam një çështje shumë thjeshtë në gjykatat e shkallëve të ndryshme. Kam 5 vite që nuk më zgjidhet mua personalisht, megjithëse jam njëri që njihem publikisht, po një qytetar i thjesht. Kush drejtësia këtu? Po pse drejtësia jonë është drejtësi giotine, drejtësi alla revolucion francez që duhet patjetër kundërshtari politik kaloj në giotin, apo është një drejtësi që i shërben njerëzve? Këtë drejtësi pretenduan këta të ndërtojnë, të kapur, të komanduar sot politikisht me akuza, me artifice akuzash dhe nuk vepron krejtësisht fare zero në mënyrë të barabartë kur ne kemi prova të dala, prova konkrete, reale, kanë dalë në ditët në vazhdimësi, i implikuar i kryesor, është sekretari përgjithshëm, është drejtori juridik i kryeministrisë, është vetë kryeministri Rama dhe këta njerëz shëtisin pirë, japin komanda, madje komandojnë sot të gjitha institucionet edhe sot parlamentin me ndryshimin e rregullores për penalizuar deputetët. Pra, ajo pjesa që kemi thënë, jemi apo si jemi në regjim, se duket sikur ofendohemi po të pranojmë në opinion që jemi në regjim, po jemi në regjim. Dhe kjo është vërtet, të gjithë hapat janë ndjekur shumë mirë, sot konkretizohen dhe madje këto janë shtesa në bindjen që ky regjim është vendosur. Çështja është si do reagojë shoqëria. Shoqëria sigurisht ka atë fjetjen e vet, ka dyshimet e veta, por e rëndësishme është si do reagojë politika, sepse drejtuese sot në një shoqëri si shoqëria shqiptare nuk është vetë shoqëria, nëpërmjet organizimeve të shoqërisë civile, është politika. Politika sot gjendet në një përplasje dhe përpjekjet për ta zhdukur opozitën
janë në zhvillime e sipër, nuk kanë përfunduar, kanë pasur fazat e veta, madje pretendohet dhe të vazhdoj. Edhe në datën 27 dhe pas datës 27, dhe kjo është ajo pjesa trishtuese dhe ajo pjesë ku i gjithë opinioni, i gjithë politika në fakt, në tërsinë e saj, duhet të reagoj. Parlamenti ka provën e tij, zjarrit, është provë zjarri, mos e marrim thash, problemi kryesor është tek parlamenti. Ju besoni që do të votoj pra apo kundër? Nuk kam në një dyshim që do votoj kundër, fare, nuk është se unë po i drejtohem moralit të deputetëve apo moralit të parlamentit, sepse ky parlament nuk ka moral. Dhe jam i bindur që aty janë ushtarë bindur dhe aq më tepër sa të shohin emrin e Berishës, disa mund kenë edhe kënaqësitë e hakmarrjeve të vjetra, të shprehura edhe në fjalime pompoze, edhe disa të tjera. Edhe deputetëve demokrat besoni jo, se do ndodhë kjo? Jo, deputetëve demokrat nuk e di për ke fjalën se un demokrat quaj vetëm disa deputet, shumicën e deputetëve, një pjesë nuk i quaj demokrat, i quaj deputet. Edhe pse pjesë e grupit parlamentar? Po, nuk e grupit parlamentar, ata që janë pjesë e grupit parlamentar aktual që bën aksionin politik janë deputet demokrat. Ata tjerët janë të zgjedhur nga Partia Demokratike, por nuk veprojnë si deputet demokrat, sepse por janë, deputeti, por aderojnë në grup, gjithsesi. Po formalisht ata mund të kenë çfarë lloj emri, se ndonjëherë edhe emri jot është rasi, edhe fakti që në rityre deputet demokrat është një rasi e bukur, mund të jetë gjuhësore. Çështja e deputetit demokrat apo jo demokrat shihet në aksionin e tij politik, shihet mënyrën si ai reflekton kërkesën e elektoratit, të atyre njerëzve që e kanë votuar. Kur kjo nuk përputhet, atëherë është një rastësi e keqe, nuk është rastësi e mirë. Jemi në fakt ata që kanë votuar deputetin do donin ta dëgjonin zërin e tij. Po sigurisht do donin ta shihnin, do donin ta shihnin në aksion, do donin ta shihnin në kundërshtim dhe në luftën që ai bën me majorancën për interesin publik, por nuk e kam parë aty prej kohësh, madje e kam parë në një bashkëpunim intensiv në dëm të pjesës tjetër të deputetëve dhe në dëm të interesave demokratëve. Tani kjo është e vërteta, kjo është përfundimi i logjikës veprimit tyre politik, nuk është qëndrim personal i caktuar i imi apo i tjerëve në raport me ata. Unë nuk lexoj emra, unë lexoj çfarë ata krijojnë dhe çfarë bëjnë, si e japin votën, si bëjnë korumin, si sillen në rastin e kundërshtive dhe aksioneve në parlament dhe si artikulohen në raport me ngjarjet kryesore politike që kanë ndodhur në vend. Po ja, zonja Açka për shkak do të votonte kundër, por nuk pati mundësi të votonte sa aty pati sërish aksion opozitar. Pati sërish të muaj se flak, karike për pjet, madje edhe votën e saj e solli këtu për ta dëshmuar. Do të votonte kundër, pra do të ishte në krahun tuaj sa i përket votave gjithmonë. Ky shembull i ilustrues është si ato shembujt e leximit abetares kur i mësoshim kur ishim të vegjël, mos i sjellim këtu në studio se ulim seriozitetin e studios dhe të bashkëbisedimit ton. Sepse thash, unë nuk gjykoj me emra, unë shoh në tërsi si veprojnë deputetët dhe në rastin kur futemi tek emrat, sigurisht që unë respektoj çdo emër, çdo individ në integritetin e tij edhe të qenurit deputet, por unë gjykimet i kam në raport me veprimet që bëjnë en grup dhe këtu nuk ka zgjedhje individuale, sepse janë en grup dhe përfundimet, konkluzionet i jap en grup. Dhe në qoftë se këto konkluzionet mia janë të gabuara, secili prej tyre ka drejtën t'i parashtrojë në një studio këtu apo tjetër dhe të thojë që jo, ne kemi vepruar në interes të atyre që na kanë votuar, ne kemi bërë luftë shumë fort me majorancën dhe sa të ndjekim zotin Berisha, ka përfunduar mbledhja e grupit të deputetëve demokratë, ndjekim. Që lidhen me ndryshimin e rregullores së parlamentit, ndryshim sipas të cilit një grup deputetësh i lejojnë vetes ndërprerjen e përkohshme të mandatit të deputetëve. Përjashtimin për 2 muaj dhe de facto heqjen e mandatit, do me thanë ndalimin e çdo lloj veprimtarie të deputetit. Kjo është faza paraprofundimtare drejta zgjesimit të opozitës në parlament dhe u garantoj se kjo do të shoqërohet
me të gjithë përpjekjen e opozitës për rivendosjen e parlamentarizmit, pluralizmit politik në parlament. Vendosmëria është e plot e palkundur. Kjo është ajo që unë mund të them sot. Zotë Brisha, a folët deputetët në lidhje me vendimin e spakun dhe jush? Janë të gjithë në unison se ky vendim bazohet në një vendim antikushtetues, antiligjor, të mëparshëm, të skapit dhe gjykatës së shkarkuar nga Sali Berisha me datën 8 shkurt të vitit 1996. Pa do e votojnë ju deputetët e Partisë Demokratike? Një minutë. Duke thënë këtë, si të shteksova edhe para dy orës në konferencë shtypi, vitin 2012, personalisht jam angazhuar në një nismë së bashku me qeverinë dhe majorancën e kohës për abrogimin e nenit të kushtetutës i cili jep imunitet ndaj veprimeve të gjyqësorit për deputetët. Nuk kam ndryshuar asnjëherë mendim se ajo përpjekje imja ka qenë e drejtë. Në këtë kontekst, vendimi parlamentit unë do respektohet nga unë. Natyrisht, theksoj edhe njëherë, kushtetueshmëria kërkon që parlamenti të ndryshoj ligjin, të ndryshoj kushtetutën dhe të vendos që të mos ketë mbrojtje për deputetet. Por, sidoqoftë, cilido që tjetë vendimi parlamentit, unë e pranoj. Zoti Berisha, keni mbështetje ju nga grupi parlamentari Partisë Demokratike sa i takon kësaj çështje dhe votimit në seancë plenare të këtij autorizimi që SPA kërkon për ju? Asnjë pjesëmarrje, asnjë ndryshim në strategjinë tonë të mosbindjes civile në parlament nuk do të ketë për shkak të kësaj çështje. Ne vazhdojmë me mosbindjen civile, kurse grupi ishte u diskutuar dhe është plotësisht dakord me qëndrimet e paraqitura nga unë. Pra do të votoj kundër për kërkesën e SPAK? Nuk merr pjesë, ju keni pa që opozita ka prej 6 javësh që nuk voton më në parlament ose voton me mosbindje civile. Jo, nuk jam njoftuar nga kuvendi, por sigurisht që kuvendi do m'njoftoj, po unë shkres... Rregullat parashikon që ju t'jeni i pranishëm, do të zgjidhni që t'jeni pikërisht përballë antarëve të majorancës në këtë këshill? Tani, së pari do të lexoj vendimin zyrtar. Unë e kam marrë nga media. Do jam i sigurt që Kryesia e Parlamentit do të më dorëzojë mua vendimin, relacionin... Akoma nuk është dorëzuar? Jo, nuk është dorëzuar, po mbase edhe e sjellin, dhe do marrë në përputhje, thash dhe njerë, qëndrimi im është ky. Baza e këti qëndrimi është propozimi im në vitin 2012 për heqen e çdo lloj imuniteti për deputetët. Zoti Berisha, pse keni ndryshuar qëndrim pasi vetëm pak ditë më parë keni thënë nëse SPAK sjell kërkesë në kuvend, unë do jemi i pari që do miratoj. Ndërkohë sot unë thash jo, nuk thash jo. Unë thash do të zbatoj vendimin e kuvendit. Asnjë ndryshim. Asnjë ndryshim nuk ka zonë. Nuk ka asnjë ndryshim. Unë thash do zbatoj vendimin e kuvendit. Pse e bëra gjithë këtë unë? E bëra me një qëllim që askusht mos i marr dot pushtetin parlamentit. Unë s'kam mbrojtur as pak veten time. Me qëndrimin tim kam mbrojtur kushtetutën dhe pushtetin e parlamentit. Sepse parlamenti, sepse gjykatës të pandërgjegjshëm, prokuror politik i lejuan vetes të shkruajnë në tavolin nenet e kushtetutës, të deklarojnë në mënyrën më të turpshme dhe absurde se ndalimi i daljes jashtë shteti nuk është heqje lirie,
ndonëse dalja ja shteti është një liri themelore në kushtetutën e Shqipërisë, në nenin 30 të saj. Pra, s'ka asnjë ndryshim në qëndrimet e mia, ka një konsekuencë të vërtet, këtu para jush kam deklaruar që po të donë e votoj që nesër heqen e nenit nga kushtetuta, nuk duen të vendosin si donë unë mbrojta pushtetin e parlamentit. Kur do tjetë qëndrimi Gazmend Bardhi? Ka thënë që do votoj i pari pronë nëse vinte një kërkesë të tjilë. Ne jemi në mosbinje civile, asgjë nuk ndryshon në qëndrimet tona ndaj komisioneve nga përshkak të këtyre kërkesave dhe. Ai qëndrim që është majtë deri sot do vazhdoj të mbahet gjerë në fund. Në këshillin e mandateve do t'jeni prezent? Apo do zgjidhni përfaqësuesin një gjallë që tjetër? Do të lexoj materialin, pastaj do ju njoftoj. Por pa lexuar materialin, s'kam lexuar asgjë përveç asaj në njoftimit në media. Faleminderit. Ndoqëm zotin Berisha, i cili edhe njëherë deklaroi se do të pranojë çdo vendimi që do të marrë parlamenti. Nënkupton kjo se zoti Boçi nënkupton kjo se nuk do të pranojë ndërkohë atë që do të marrë drejtësia ndaj tij? Tani këtë nënkuptimin s'pat ndonjë pyetje të ktill që zoti Berisha t'jepte një përgjigje dhe që ne ta nënkuptojmë. Nëse do i bëhet një pyetje, do e japi vetë përgjigjen. Por në qofë se ne e shtymë bisedën akon më shumë për parë vendimin absurd të spakut, pra kërkimin e ndryshimit të masës së sigurisë, tor i referohesha vetë situatës brënda procedurës që është zhvilluar, sepse përmendi zoti Berisha, gjykatësja Gjokaj, zonja Gjokaj, ka një konflikt interesi, është paraqitur një shkresë, shkresë reale e shkarkimit, dhe në këtë rast spaku, ajo duhet të ishte e përjashtuar nga trupi gjykues, ose të kishte një qëndrim gjykata për këtë rast, ose vetë spaku duhet të kishte qëndrim, sepse e klasifikon në rreshtin e veprave penale, në rastin kur gjykatësi apo dikush tjetër fshe akte dënimi ndaj ti. Për më tepër, të marrim rastin tjetër, në hetimin e mbarshëm, u kërkuan dy masa, masa arrest Mërburg për zoti Maltezi, dhe detyrim paraqitje për zotin Berisha. Të dy janë sigurisht burgosur, të burgosur politik, por po e konsiderojnë mënyrë formale, duke krahasuar masat në rastin e zotit Maltezi, masa u lehtësua, në rastin e zotit Berisha, masa u agravua. Atëherë, si çfarë logjike juridike ndjek spaku, se unë nuk e kuptoj, domethënë, logjikën më thjesht të një njeriu që ka pasur në kurriz, në bar një akuzë është marrë me mënyrën si jepen masat kur lecohen dhe kur rëndohen. Çfarë logjike ka këtu, kur gjykata ka vendosur, e ka vlerësuar, e ka çmuar, që masa e zotit Maltezi duhet ishe më lehtë, ndërsa vetë spaku në këto rrethana gjykon që masa e zotit Berisha, ndërkohë që vetë kishte gjykuar që duhet ishe më lehtë, e kërkon masën më të lartë. Arrest shtëpia do të jetë për të dy në këtë rast, nëse merret ndaj zotit Berisha. Po them si lëvizi masa, pse duhet të ketë paritet? Nuk do të shkojë në burg. Jo, duhet të ketë paritet. Po pse duhet të ketë agravim të masës edhe një herë tjetër? Në rastin kur ka ulje, po e marr në rast klasik, nuk po e marr në rastin konkret. Thash janë burgosur politikë dhe nuk duhet ta ndërtojmë ligjërimin kështu se duke sikur pranojmë hetimin. Apo nëse do ketë një akuzë, janë të burgosur politikë. Por në një rast kur dikush dhe dikush tjetër, kanë masat më pashme, dikush më të rënd, tjetri më të lehtë, pse ndryshon masa? Pra, kush e ndryshoi mendjen e spakut? Kush e dirigjoi spakun që t'jap një masë më të rënd për zotin Berisha, ndërkohë që çështja në gjykatë ishte gjykuar që s'duhet ishin ato masa, sepse masa ndaj zotit Maltezi, kshu lexohen masat paktën, duhet ishte më lehtë. Ja pra ku jemi në tjetër absurd. Dhe kjo lidhet, thash, edhe me vetë situatën në cilën gjendet spaku, në ngërç juridik, në komandë politike, por ta lidhim pak edhe me situatën e parlamentit, me aksionin e opozitës, pasi janë dy masa që kërkojnë të godasin aksionin politik të opozitës. Po, ai nuk goditet, zoti Berisha, do të vazhdojt. Kjo ndërpres edhe për një moment, ta dëgjojmë dhe zotin Bardhi se është duke folur pas zotit Berisha. Ti përgjigjen pozitivisht ftesës së faktorit ndërkombëtar për dialog dhe normalizim të situatës në parlamentin e Shqipërisë, po kryen çdo akt për ta thelluar situatën jo normale dhe bllokimin e punës në kuvendin e Shqipërisë. Dua të shpreh vendosmërinë
e secilit prej deputetëve anëtar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jo vetëm për të qëndruar në aksionin që ne kemi nisur në parlament, por sigurisht për t'ju përgjigjur për shkallëzimit që ka ndërmarrë majoranca me përshkallëzim të aksionit ton. Është e papranueshme në një vend anëtar të NATO-s dhe në një vend kandidat për anëtar në Bashkimin Evropian që një shumicë në mënyrë të njëanshme të ndërmarrë masa që praktikisht i heq mandatin përfaqësuesve të opozitës, përfaqësuesve të popullit opozitar. Ky është një provokim i rënd ndaj asaj që ju keni parë gjatë këtyre 2 muajve në kuvënd dhe tregon dhe njëherë fytyrën e vërtet të regjimit të Edi Ramës. Ka kaluar nga dhuna përmes forcave të sigurisë dhe të gardës Republikës, ka bërë shumë mirë që ka më njoftojnë që e kanë futur gardën në gatishmëri, ka bërë shumë mirë, sepse praktikisht ne jemi në një regjim dhe regjimi, forcat e sigurisë do duhet i ketë gjatë gjithë kohës në gatishmëri. Së dyti, pa diskutim në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dua t'i bëj thirrje prokurorisë posaçme që t'i shkojë deri në fund hetimeve për incineratorin e Tiranës. Fati i Erjon Veliajt dhe Edi Ramës nuk mund lidhet kurrë me fatin e Shqipërisë. Është e papranueshme që sot janë në burg 2 specialist të ÇKB-s se nuk kanë regjistruar pronarët përfitues të incineratorit të Tiranës, ndërkohë që ai që ka paguar 130 milion euro pa i ditur kush janë pronarët përfitues, edhe pse ligji ka kriter njohjen e tyre, ulet dhe vazhdon të ulet dhe të firmohet çdo ditë miliona euro në krye të Bashkisë së Tiranës. Çdo çështje tjetër për të humbur fokusin pikërisht nga ky skandal, që është afera e shekullit në Shqipëri, nuk do ta shfokusoj punën e grupit ton parlamentar për të nxitur dhe po të shkuar deri në fund aferës së incineratorëve. Herët apo vonë, me thashe theme apo gënjeshtra, Edi Rama dhe Erjon Veliaj do të mbajnë përgjegjësi për abuzimet miliona euro me incineratorin e Tiranës dhe 2 incineratorët e tjerë, ato të Thierrit dhe të Elbasanit. Së pari, nuk ka asnjë njoftim, ne jemi njohur përmes medias me kërkesën e paraqitur nga SPAK-u, është lajmë i mirë që SPAK-u e din adresën e kuvendit Shqipërisë, pra i është drejtuar kuvendit Shqipërisë, sepse për një moment kishim humbur besimin që e din të adresën e kuvendit Shqipërisë, kishim humbur edhe besimin, të jemi sinqert, që e njihte detyrimin kushtetues që për t'i kufizuar apo hequr lirinë një deputetit kuvendit Shqipërisë, cili do qoftë ai, do duhet marrë autorizim nga kuvendi i Shqipërisë, shkresa që kemi lexuar nga media, na ka rikthyer besimin që e din adresën e kuvendit dhe një edhe detyrimin kushtetues që për çdo mas që i heq lirin një deputetit kuvendit Shqipërisë, do duhet i drejtohet kësaj godine, do duhet i drejtohet kësaj godine që kushtetuta i ka njohur pushtetin për të autorizuar çdo mas ndaj një deputeti. Sa i përket votimit, besoj bijem dakord gjithë, qëndrimi jon, por dhe i Zotit Berisha ka qenë votom pro çdo kërkese që vjen nga SPAK-u në përputhje me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Unë ftoj Edi Ramën ti përmbush kërkesat e opozitës, ka disa ditë përpara kohë që ne të kemi mundësi për të rikthyer në një seancë normale dhe për të marrë pjesë në votimin e kësaj kërkese. Pra Edi Rama është përpara një testi, të përmbush 3 kërkesat e thjeshta që ka opozita, kemi premtuar dhe rikonfirmoj që ne rikthehemi më njëherë në normalitet në kuvendin e Shqipërisë dhe pa diskutim që marrim pjesë dhe në votim. Në rast të kundërt, pa diskutim që asnjë çështje dytësore nuk devijon opozitën nga aksioni që ka nisur në parlament. Ne kemi nisur një aksion nga data 5 tetor dhe jemi të vendosur të shkojmë
deri në fund këtij aksioni. Asnjë çështje nuk mund t'i mbivendoset kësaj me gjithë dëshirën që ka Edi Rama për të mbivendosur her pas here çështje dhe për të fokusuar vëmendjen nga ajo që përbën vërtet problem. Pa dyshim që aksioni opozitës nuk ka lidhje me çështjen konkrete dhe nuk mund ndërvaret nga çështja konkrete. Po jeni në këshill pasi ju jeni antar i këshillit mandate. E para një un jam antar i këshillit mandate, por para se të pyesësh a do jesh, a do jem në këshill, do duhet pyesni Lindita Nikollën pse nuk na njofton për të marrë pjesë në këshill. Se un jam antar i këshillit, por sot nuk kam njoftim asun dhe as antarët zëvendësues të opozitës për të marrë pjesë në mbledhjen e këshillit të rregulloreve dhe mandateve. Kanë miratuar ndryshimin rregulloren e kuvendit pa i njoftuar antarët e opozitës. Un jam antar, disa kolegë tjerë në mungesë time janë antar zëvendësues që do duhet njoftohen nga kuvendi për mbledhjen. Asnjëri prej tyre nuk është njoftuar për të marrë pjesë në mbledhje. Në seancë do jeni zoti Balti? Po tro. Në seancë. Ju jeni pozulluar po? Un jam i përjashtuar, nuk jam i pezulluar. Shumë shpejt do të kalojmë tek vendimi për të na pezulluar jo thjesht në seancën komisione, por të na pezulluar mandatin e deputetit, pra me atë që kanë shkruar praktikisht na thonë nuk mund takoni dot as njerëzit, sepse edhe takimet me qytetarët janë pjesë e ushtrimit mandatit ton si deputet, na ndalojnë edhe këto me ndryshimet e rregullores që ka bërë regjimi i Edi Ramës. Nëse do t'jemi apo jo në seancë, do ta mësoni të enden. Çfarë do bëni ndaj kësaj zoti Bardhi? Çfarë do të bëni si kundërpërgjigje pasi ju thatë opozita majoranca vazhdon të miratoj, vazhdon ta ndryshojë edhe rregullore, ju do të vazhdoni të lidhni flaka dan më shumë? Ne do të vazhdojmë aksionin ton dhe hap pas hapi do të përshkazojmë qëndrimin ton në parlament, por dhe jashtë parlamentit. Zoti Bardhi, ju folët për një fokusim nga çështja e inceneratorëve. Po nuk kuptoni që ardhja e kërkesës pak për zotin Berisha është një fokusim nga ajo që un thash është që mund të bëjnë çfarë të duan për gjejsin penale të Erjon Veliaj dhe Tedi Ramës nga afera e incineratorit të Tiranës nuk e mbulojnë dot. Sot e përsëris janë në burg dy specialistë të QKB-s se nuk kanë regjistruar në regjistër pronarët përfitues të incineratorëve. Ndërsa Erjon Veliaj që firmos për ditë pagesat pa i njohur kush janë pronarët përfitues, vazhdon të jetë i ulur rrigën e kryetarit të bashkisë të Tiranës dhe firmos mijëra euro çdo ditë për t'ia çuar këtyre pronarëve përfitues që nuk i njeh kush janë, por që gjithë bota tashmë e din, janë në arrati mafiozët e incineratorëve që shëtisin të lirë në botë. Zoti Bardhi e thot edhe tani që do të ashpërsoni qëndrimin. Në nënkupton kjo që shumë shpejt do të nisni grevën e urisë ashtu si kundur e kalifar lajmëruar. Nuk opcionet. Faleminderit. Ndoqëm edhe zotin Bardhi, jemi mësuar të dëgjojmë zotin Berisha e zotin Bardhi gjithmonë sapo përfundon mbledhja e deputetëve demokratë. Sot kishte sigurisht më shumë vëmendje për shkak edhe të lajmit të ditës se SPAK i kërkoi kuvendit autorizimin për ashpërsimin e masës së sigurisë ndaj zotit Berisha. Një njoftim i tillë nuk ka mbërritur tek zoti Bardhi, sikundër e dëgjuat. Dhe ai s'mund të përgjigjej nëse do të ishte apo jo në mbledhjen e këshillit të mandateve dhe rregullore. Si jemi njohur nga media me këtë lajm, deklaroi zoti Bardhi. Ndërsa zoti Berisha tha se do ta shikonte me vëmendje këtë shkresë që është depozituar në kuvend. Unë vazhdoj të jem në studio me zotin Boçi, sigurisht të dy bashkë dëgjuam edhe zotin Bardhi. Biseda na u ndërpret tek ajo që ju po thoshit se si ka mundësi që kemi agravim të masës së sigurisë ndaj zotit Berisha në një kohë që kemi një lehtësim të masës së sigurisë ndaj dhëndrit të tij. Në fakt, në arsyetimin që jep SPAK, ky agravim vjen për shkak se zoti Berisha nuk ju bind vendimit të parë. Po s'ka thyrje disiplinore për detyrim paraqitje, ishte vendosur një ditë, një orë. Jo, është gjykata ajo që merr vendimin në raste të tilla, SPAK-u vepron në bazë të fakteve dhe provave në procesin hetimor dhe kur nuk ka shtesa, po flas për logjikën, sepse akuza hetimi është tërësisht politike, kemi përcaktuar, por po ja nështroj logjikës së thjesht juridike. Në këtë rast edhe këtu kemi një lloj absurditeti dhe po e lidhja nxitimin edhe me aksionin e opozitës, sepse kemi dy veprime. Veprimi i parë është goditja ndaj zotit Berisha, veprimi i dytë është ndryshimi i rregullores për çështjen e përjashtimeve,
që të rikujton atë thyrjen e notës sjelljes dhe me 2-3 më duke se përjashtoheshe fare nga kuvendi, sepse këtë shqetësim ngriti edhe Zoti Bardhi. Pastaj të dënosh deputetin 2 muaj, duket absurde, në një vit një deputet është në parlament 11 muaj, gati 1/5 kohës tia i çdo jetë, në qovë se ka sjellje të keqe, që nuk përputhet me orekset e Nikolës edhe orekset e Ramës. Dhe mos harrojmë, kjo rregulloria e kuvendit është një dokument shumë i rëndësishëm. Në fakt, puna është dokument shumë i rëndësishëm dhe madje në gjithë historinë e parlamentit shqiptar është miratuar çdo ndryshim me konsensus politik. Nuk mund të ketë, se është rregullore që prek secilin prej deputetëve në kohën e tanishme, por dhe në të ardhmen. Dhe çdo ndryshim duhet të jetë i logjikshëm dhe brenda këtij konsensusi. Dhe mos harrojmë, sepse ne në politik, por edhe shoqëri kemi një vuajmë nga amnezia. Po treqit a haj, këta zotrit që ndryshojnë rregulloren kështu FTF, siç firmos te Rama inceneratorët, sepse e kanë kulturë këte FTF, se kanë sigurit se nuk kanë organ që t'i akuzojë dhe t'i fusë në burg, ishin këta njerëz që kërkonin dhe vendosen si kusht miratimin e rregulloris në 2012 që Shqipëria të merrte statusin e vendit kandidat. Dhe është miratuar me konsensus ndryshimit e rregulloris. Nuk mund bën, ishte kusht. Dhe si mundet, do të hysh në BE tani dhe ti shkel kushtin që e ke insistuar vet, ne ta kemi respektuar, në kohën, në atë kohë ishim në majorancë, 2012 ka qenë, dhe kemi miratuar çfarë do lloj ndryshimi dhe kërkesa kanë pas këta zotrit që sot sillen sikur është letër bakalli ajo rregulloria, i teket Ramës e ndryshon, i teket Nikolës e ndryshon, duhet dënuar ky grup deputetësh, hajde ti dënojmë, ti përjashtojmë 2 muaj. Pra, ku jetojmë, është parlamentarizëm, jemi në Republikë Demokratike, ku jemi? Sepse kjo është ajo pjesa e pastaj e pranimit të skeqes, që s'ka reagim, se gjithë duhet reagojnë, janë veprime që s'duhet pranohen, nuk mjafton vetëm opozita të bëjat e aksionin e sajt e bëri. Aksionin do të vazhdoj të bëj, aksionin po e detyrojnë që të futet në një aksion më të theluar, duhet një reagim i thellë, reagim i plot, reagim shoqëror, reagim politik, sepse gjërat këtu po ecin dhe po bëhen keq më keq në raport me respektimin e ligjeve dhe të institucioneve. Për SPAK-un dhe institucionet e drejtësisë keni patur gjithmonë dyshimet tuaja, gjuha e përdorur ndaj këtyre institucioneve ka qenë e ashpër, edhe nga zoti Berisha dhe jo vetëm, por zoti Wisner kujtoi që në një intervistë për gazetën Panorama ekskluzive kujtoi që ky institucion është financuar dhe mbështetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe dal nga dal do t'i vi fundi pa ndëshkueshmëri sa askush nuk do tjetë mbi ligjin. Si, ma di parla e mërë se do t'ket edhe personat të tjerë non grata. Përgjigja e zotit Wisner nuk ishte ndaj nesh për agravimin e qëndrimeve tona ndaj SPAK-ut, apo dyshimeve, apo e zotit Berisha, por ishte një përgjigje ndaj agravimit gjues nga ana e zotit Rama, për të disa të nëherë në forumet larta, si që është Asambleja Parti Socialiste, a i ka deklaruar që drejtësia është një pjellë e Partisë Socialiste. Mos ketë njëri dyshime në botë që ne e kemi bërë drejtësinë. Dhe në faktu, Rama, për themi herë të parë, s'mund ta thoja, në rallë herët e ti është treguar i sinqertë. Po, ka krijuar një përbindësh politik, cilin ai kërkon... Ngritja e SPAK-ut u votuar nga të gjithë ju në parlament, zoti Boçi. Tani, ngritja e SPAK-ut u bë një, do të thënë, një themi, hile e vogël, sepse u votuan parim dhe bashkësia e ligjeve u bë më vonë. Nuk u sol seti i ligjeve që do shoqëroni ngritjen e SPAK-ut, që të miratohesh nga gjithë deputetët, por u ngrit në parim si strukturë dhe më pas u pasurua me ligjet e tjera. Dhe dihet që ligjet e tjera pastaj pati shumë kundërshti nga ana e opozitës, dhe megjithatë ato u miratuan dhe nuk u rujt balanca edhe mënyrën si u ngritën institucionet dhe si u bë vettingu. Sepse në vërejtjet tona ne kemi parashikuar dhe vonesën e ngritjes e institucioneve drejtësisë dhe shumësinë e tyre, ka qenë zoti Bylykbashi ai që ka shprehur të gjitha kundërshtit dhe këto nuk janë marrë në konsiderat. Rama tani këtu është i sinqertë sepse thot unë vetë polla këtë, po përdor këtë fjalë se nuk është shumë etike në një studio, por qëllimisht për t'i dhënë ngarkesën pejorative që ka. Dhe unë këtu besoj në sinqeritetin e Ramës. Se ky njeri që e krijoi, ky njeri do e përdori. Ky njeri po e përdor sot, sepse të gjitha ato akuzat tona verifikohen nga fjalët e Ramës.
Nuk është çështja e dyshimeve tona, është fjala që Rama e ka thënë te Rama ka kërkuar pikërisht atë që po ndodh, ka kërkuar arrestimin e zotit Berisha në asamblenë e Partisë Socialiste. E ka kërkuar kudo dhe arrestimin e zotit Meta. Dhe kjo po ndodh dhe kjo është rastësi. Si mund bashkohet? Kjo është logjik, kjo nuk është lapsus thjesht gjuhësor i zotit Rama. Dhe ajo përgjigjet, dalim tek përgjigja, ishte pikërisht për zotin Rama. E Uizner. Po, e zotit Uizner, ishte për zotin Rama, për t'i thënë që ne ishim ata që iniciuam, dërtuam. A, në qofse është këtu e vërteta, është tjetër gjë. Në qofse kjo e vërtet për plaset me të vërtetën, atëherë t'japi zoti Rama përgjigje dhe nuk është një përgjigje që duhet ta japim ne. Okay. Ne kemi këndvështrimin politik, ola, dhe është e drejta jonë në bazë të ngjarjeve që ndodhin, që themi që është një krim ose krijes politike, sepse e pranon vetë krijuesi politik i saj, por shihet dhe modaliteti politik i veprimit. Dhe e tillë është mënyra si po veprohet, mënyra si shkelen procedurat, si shkelet parlamenti, si rikthehesh ke parlamenti, se tani si do thot Spaku, fal, se unë nuk ju drejtova parlamentit, po tani me qënë se duhet i drejtohen parlamentit, dhe truaj atë pamjen time për rastin e parë, por rrisë masën e sigurisë, se kjo masë e sigurisë na detyronë ta kalojmë nëpërmjet parlamentit. Se kjo do jetë logjika që do shpërndahet, se rritëm masën, në rastin e parë kishim më të lehtë, nuk e respektuam parlamentin, tani duhet ta kalojmë nëpërmjet parlamentit. Pra, kemi një lloj kontradiksioni në këtë. Uizner foli edhe për, dhe kjo është pyetja e fundit se kemi të kaluar çdo afat, po Uizner foli edhe për një opozitë energjike. Pra, këtij vendi i duhet një opozitë energjike, tha ai, duke mos pranuar të komentojë atë që ndodh në kuvendin e Shqipërisë me mosbindjen tuaj civile në atë institucion dhe në komisionet parlamentare. Heshtja është pranuar. Ndërkohë ju jeni të përçar, zoti Boçi, ju 33 vjetori i themelimit të Partisë Demokratike ju gjeti të përçar, ju edhe festuat të përçar. Të ndarë janë, njëri tjetri. Ola, nuk ishit bashkë janë, të gjithë, po, qofte dhe në një fest. Këto nuk mund të hedhim poshtë, ky fakt që duhet mungoj aksioni politik. Pra, sepse si jo, vendose ti... Si vendose ti bie... Se po bëni ju aksion politik energjik, kur ju jeni të përçarë. Në çdo parti politike ka procese. Procese që ndodhin, ka dhe skizma, ka dhe ndarje, ne kemi pranuar dhe fraksionet, dhe... Nuk është hera parë që nga Partia Demokratike shkëputen dhe dalin forca politike, FRD-ja, PDR-ja, Alianca Demokratike, ka dhe tjera që s'po i rendisë, sepse pjesë e PD-s kanë qenë dhe gjithmonë kam thënë sa herë vinë këto datlindjet e Partisë Demokratike, po sa e madhe pas ka qenë kjo Partia Demokratike që ka krijuar në këto 33 vite shumë parti tjera, kanë dalë rryma dhe fraksionet ndryshme. Pra jemi në i proces që është pjesë e një procesi, konsolidimi të një force politike, do ketë dhe dalje tila, po këto nuk janë as pak penguese që një opozit tjetë energjike dhe të bëjt betejën e saj, dhe prandaj e thash në rastin e parë diferencova deputetet. Në qo se e në opozit duhet bësh aksion, nuk ka rëndësi kush e inicion aksionin. Në qo se ka një iniciativ për ngritjen e komisionit hetimor, po duhet vendosësh firmën, jetë deputet që mbron interesin publik. Në qo se ka... Grumbull karrikesh aty, duhet jesh pjesë e ti aksioni, edhe ndezje flakadanësh, duhet jesh pjesë e ti aksioni. Ai votuesi do të shohë ty aty të parin, duke sakrifikuar për interesin e ti, sepse është në bashkëveprim. Kjo është ajo opozita energjike. Opozita energjike nuk është fjalë. Nuk është fjalë, është aksion, veprim, është protest. Dhe në qoftë se opozita nuk i bën këto, pavarësisht situatës, situata tilla do ketë, ka doket në vazhdimësi, ajo nuk e tregon forcën e saj, po i duhet një opozitë energjike, ne jemi duke treguar energjinë tonë dhe duke goditur pikërisht atje ku e meriton majoranca, dhe madje energjinë tonë kemi shprehur jo vetëm në protesta, parlament pritet jashtë, por ama si kur më parë jemi një opozitë që dëshmon me fakte korrupsionin masiv të kësaj qeverisje. Nuk ka ditë që nuk dalin fakte nga zyrat e opozitës, cilat duhet të merren në konsiderat pikërisht nga organet e hetimit, pikërisht nga Spaku, sepse ajo diferenca që u bën nga zoti Bardhi, u bë edhe nga mua, u dënuan njerëzit që firmosën procedurën me urdhër politik se njerëz të thjesht ishin. Pse kërkon nga Spaku kur thoni që pas ti qëndron Rama? Dhe, po sigurisht pra, unë vërtetoj pikërisht teorinë time, sepse ajo që duhet bëj Spaku, në opinionin mbar popullor edhe politik, është që duhet të
arestoi autorin e aferës së inceneratorëve dhe dihet që ky autor është në kryeministri, sepse të gjitha faktet janë sjell, jo vetëm përgjatë komisionit hetimor, por edhe përgjatë këtij aksioni energjik dhe gjallë që bën në media në komunikimin e përditshëm opozita Partia Demokratike. Faleminderit që ishit me mua në studio, zoti Koçi. Faleminderit dhe ju. Do të ndajemi këtu së bashku, të nderuar shikues, ritakohemi sërish nesër në mesditë. Faleminderit për vëmendjen.